Në panajirin e librit organizuar nga Shoqata e Botuesve Shqiptar, që këtë të shtu në Palatin e Kongreseve, pati kulminacionin e vetë të vizitueshmërisë, u mbaj ceremonia tradicionale ndarjes së katër çmimeve për botimet e këtij viti. Juria që i vlerësoi u kryesua nga gazetare e kulturës dhe përkthyesi Arta Marku. Kemi pasur një proces që ka filluar në shtator dhe kemi pas një prurje prej afërsisht rreth 120 librash. Mira Meksi u zgjodh si shkrimtarja më e mirë e vitit 2023 për romanin Parisi Vret. Për gërshetimin e erudicionit me hedonizmin, për zhytjen në zgafellët e historisë dhe të psikologjisë, për shkrirjen e fakteve me trillimin, për një këndvështrim tjetër, mbi disa tabu me rënjët në kohën e diktaturës, të cilat ende në shoqërojnë, për lëvrimin elegant të gjuhës. Të gjykosh krijusi krijusin nuk është e lehtë. Kemi përveç subjektivizmave tona, kemi dashurit tona për krijusin, sepse kemi brënda vetes. Si përkthyesja me e mirë për këtë vit, u zgjodh Ana Kove për romanin e shkrimtarit gjerman Gunter Grass, Daullia prej Lamarine. Për balafaqimin e denj me librin kompleks të një autori sfidues, për përcjellje në Shqip të fantazisë të ti të guximshme, të tisit satirik dhe simbolikës, për pasurimin në mënyrë cilësore të bibliotekës së Shqipes me igur miliard të letërsisë botërore. Frashëri i shquar i panjohur me autor Thomas Frashërin u zgjodh si vepra më e mirë studimore. Për një vizatim të plot e sidomos të plotësuar me fakte të panjohura të një peme shqiptare me rënjë të forta, trung solid dhe kuror të dendur si që janë frashëllin. Për gërshëtimin e akribis shkencore me rëfimin të reqës duke kryuar një potretizim harmonik brënda mozaiku të gjërë të kontekstit historik dhe geografik dhe vërtet ky libër e sjell këtë tablo. Gjyshja me zemrën prej ketri me autore Rudina Çupin u vlerësua si libri më i mirë për fëmijë. Me këtë motivacion për njohjen e botës fëminore, për praninë e elementit bashkëkohor dhe për gërshetimin e letërsisë me didaktikën. Për të shmangur debatet që kanë shoqëruar ndarjen e çmimeve, këtë vit u lan jashtë gare fituesit e viteve të kaluara. Zoti Frashëri tha një fjalë të mençur që nuk është gjykuar autori, por është gjykuar libri. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Kështu që unë ndoshta do bëja një vërejtje të vogël, sugjerim të vogël, pikërisht për atë vendim që keni marrë që të lëvizin çmimet tek autorët.